Njerëz të humbur mundësohet nga AMC, sponsor i përgjithshëm Western Union. Na pëlqen jeta, të ndihemi mirë me veten, familjen, shoqërinë, të jemi mes miq, të arsimohemi në harmoni me çdo gjë që na rrethon. Bëj zgjedhjen e duhur. Jeto shëndetshëm. Vitrina, formim profesional I garantuar. Kurse për mbi 100 profesione. 1, 2, 3, 6 dhe 9 mujor. Grafist, guzhinjer, menaxhim, teknik, parukeri, arkitektur, ekonomist e shumë të tjera. Ju vetëm zgjidhni. Tregoje veten. Mos rri po duku. Eksperiencë në treg dhe mundësi pafund për të gjithë. Për çdo regjistrim, minus 40% ulje. Vitrina. Gjeni shërbimin e shpejt postar Albanian Courier. Dërgesat tuaja postare brenda dhe jashtë vendit në çdo destinacion për 24 ose 48 orë. Albanian Courier, I shpejt, I sigurt. Këtë dhe shumë shërbime të tjera në agjencitë tona Unionet, Western Union. Unionet ofrojmë mundësi. Kush nuk e di këtë miqësi? Për të njohur më afër mundësitë e pasura për tregti dhe miqësi. Nga data 27 deri më 30 mars, ju presim në panairin e prodhimeve turke tek Pallati I Kongreseve. Tani nga çdo shtëpi dëgjohen thirrje gëzimi. Nëse dëshironi internet në shtëpinë tuaj, nuk mund ta humbisni këtë mundësi. Abononi në shërbimin ADSL dhe përfitoni tarifën e instalimit edhe 2 muaj internet falas. Tani po dëgjohen thirrje gëzimi edhe nga ju. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Njerëz të humbur mundësohet nga AMC, sponsor gjeneral.